Do të shkojmë me një lajm të fundit. Sa i përket një ndjesë publike, ndjesë të thellë publike çdokujt që sot ka parë atë material të shëmtuar video pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilit rezultova fitues. Fatkeqësisht, unë rash prej e një kurthi të përgatitur me detaje nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. Ja arritën ta bëjnë në një formë tjetër të pistë ato që se bëndot me votën e kuksianve. Jam shumë i keqardhur për ngjarjen dhe jam mëse i qartë se në këtë situatë nuk ka vlerë asnjë lloj sqarimi. Për disa kohësh unë kam një marrëdhënie intime me vajzën në fjalë, por sigurisht nuk kam asnjë justifikim për atë çka ka ndodhur, pavarësisht se i rën në kurth. Nuk mund të jem unë njeriu që punon në atë zyrë shteti, pasi e kam tradhtuar besimin e atyre mira njerëzve që besuan e punuan me mua për ta bërë Kuksin një qytet gjithnjë e më të mirë. Ndjesë të gjithëve dhe mirënjohje gjithjetën kujdo që më besoi dhe më mbështeti. Ishte nderi jetës time që u njollos nga një mendje lehtësie pafalshme, ndaj sot ndjej detyrimin minimal të jap dorëheqjen. Zoti ju bekoft të gjithëve, shprehet Zoti Safet Gjici nëpërmjet këtij postimi në rrjetin social Facebook, ku ka lajmëruar edhe dorëheqjen e tij. Me sa duket, Safet Gjici ka dhënë dorëheqjen pas publikimit të videos, ku u shfaq duke kryer akte seksuale me një vajzë. Ndërkohë, pak më herët edhe prokuroria ka deklaruar nisjen e hetimeve kryesisht për këtë ngjarje, duke verifikuar kur ka ndodhur dhe në cilin ambient ka ndodhur. Pra, rikthehemi edhe një herë tek kjo deklaratë e bërë nga Safet Gjici pikërisht nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Ndjesë të thellë publike shkruan ai, çdokujt që sot ka parë atë material të shëmtuar video pas një fushate dhe përballjeje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas së cilës rezultova edhe fitues. Fatkeqësisht, unë ra shpreh një kurthi të përgatitur me detaje nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa edhe në zgjedhje. Ja arritën ta bëjnë në një formë tjetër të pistë ato që nuk e bën dot me votën e kuksianëve. Jam shumë i keqardhur për ngjarjen dhe jam më se i qartë se në këtë situatë nuk ka vlerë asnjë lloj sqarimi. Prej disa kohësh unë kam një marrëdhënie intime me vajzën në fjalë, por sigurisht nuk kam asnjë justifikim për atë çka ka ndodhur, pavarësisht se i rën në kurth. Nuk mund të jem unë njeriu që punon në atë zyrë shteti, pasi e kam tradhtuar besimin e atyre mira njerëzve që besuan e punuan me mua për ta bërë Kuksin një qytet gjithnjë e më të mirë. Ndjesë të gjithëve dhe mirënjohje gjithjetën kujdo që më besoi dhe më mbështeti. Ishte nderi jetës time që unë njollos nga një mendje lehtësie pafalshme, ndaj sot ndjej detyrimin minimal të jap dorëheqjen. Zoti ju bekoft të gjithëve. Ka qenë ky pra reagimi i fundit nga Zoti Safet Gjici, i cili duket se pranon aktin